Pashtimi të rasteve të reja me COVID-19 në gjithë vëndin, Ministria e Shëndecis ka shtuar dhe protokollet e siguris për mos përhapje në këti virusi. Njera zi dhe institucionet e ndryshme në qytetën e pogradesit kanë kushtëzuar shërbime duke vendosu si kush për qytetarët pa isjen me maska dhe doreza para hyres në institucionet. Kjo mas është marrë dhe nga spitali i qytetit Pogradecit, ku zo pacient ose familjar duhet dhe të rrimisht tjeti pa isur me këto maska. Kjo protokoll i ri i vendosur është i dhe të rrushëm për të ndjeku nga qytetarët, ku në rast të kundur të të fundit nuk do të marrë shërbime. Dhe të rrimin për mbajtjen e maskave dhe dorezat, për qytetarët është trirë edhe në subjektet e ndryshme të shërbimeve si barë, restorante, markete, banka e të tjerë. Protokolli për pajisjen me maska dhe doreza është afishuar në hyrjet e institucioneve në qytet në Pogradesit, ku paralelisht bët apel për qytetarët për ruajtjen e distancës në dërmjet tyre. Ky detyrim për qytetarët ul riskun për përhapjen e COVID-19, ndërko që edhe qyteti Pogradesit tashmë i është shtuar hartës së vendeve të prekura nga ky virus, ndërkohë Qytetarët e Pogradecit ende nuk janë mësuar me këtë protokollë.